Ku 10 marrë vjet, pre, e. mu mu Po, gjetën po. pleqëri. Tani jo s'po dim susi. Jo po dim susi edhe mirë bile. Më dëgjon e dëgjoj. 48 vjetë si jena së bashku. Kja u këshyrë mi marifetin. Djemt ma kanë ndërtu që të shpijën. Djem të ndërtun, a? A i shkepe, a? Po shkepen se tu nuk e gjetën perspektivë. Po, knaqëm, jo një boshe. Ku me bo atë punë që na nga ta gatë me shpek. Ja unë pranej me shku para teje, 6 vjetë. 76 i ke bo, a? 76. Që i ka 65. 65. Allah i meqëm ku ke kon. Vnujna kur të vinë ata të gurbetit një rjetë luna volleyball. Volleyball, po lunë ti, a? Po, ping-pongin e kam uj, se me nxonë sa ku më shtru shpesh. Po, 24. 20 Nëse ploki e ku atë dashnijën e thmive. Po. Unë i qytë serios. Unë e ma tepër sportin edhe lojnë. Përshëndetje për krejt, jena këtu në fshatin Bujan, edhe jena taku Mirë si me papir. Ejup Dragaçinën. Po, A mirë je mirë si se je? jeni ardhën, Kapuqin më se ek, se punëtor. jeni mirë se ardhën, Faleminderit. me na vizitu që keni gjetë kohë, Po sillëm faleminderit. qështu. Ani duhet pak me morë intervista me po. Me këshyrë qysh po jetojnë. Gjendja si është në fshat. Në shka po mirë, shti të po në borin të e bledh, a? Pastrojnë këtu tashti oborin, se ka të reshur atmosferike bukur shumë tash këtë mujin këtu dhe këtu i dhi gati tash parkut sepse po Rrafshe rritet, paske. po rritet bari shpesh, prandaj edhe po do të minejt gati, se Bravo, mu rritë për së teprimi kosa nuk e Nuk e, Qet që- nuk e që qet do. mirë, a? Nuk e qet Hajde, mirë. ecëm pak e këshyrëm oborrin. Po. Në shka e gosite? E kositi me një makinë e kam me benzin. Me benzin, a? Me benzin e kam makinën, po duhet minejt gati. Se Bravo atje të kof. Do pem, duhet me stërpik si tash edhe shtëpien se janë lajmëruar disa insekte. Çfarë? A? Çfarë insekte du kanë lajmëruar? Po si si pishef që tu të të gjithë Që kuqe, që to, a? Po, që që to. Tu shinu si ju thëshë. Po, po, si kerri kuq ju thëshin ndëherë To, apo, fshatarët. apo të bojnë dom? Po e s'bojnë, po tash me hi mrena tash Qa është? Duhet insektet sjellin dëm. Nuk janë, si me thonë, barës të smundje mund të jenë insektet. Barth smundje. Po, smundje ndryshme. Ku pi din ti ton këto sene? Po i di se unë e kum po mësu pak a shumë. Ke mësu, a shka ke shkollë, mësu? Biologji, Biologji. Po. Je korë mësus, a? po. Arsimtari. Arsimtar. i biologjisë- Arsimtar, amo, mësus ma të kënaq fjala mësus. Po mësos qashtu. Mësos. Vërtet. Me mësu, Drejtimi shqip. biologjik i mi. Biologjik i mi. Po. Hajde tash kemi na kallëzu ti, ç'tu e pas keni vend? E kam një pushimore. këtu. Hajde ta shfrytëzojnë apo pushimorën pak. Edhe atë mbulojën, po ende se kena. Herët është për mbulojë. E kena hjek se beti si po dëmtohet aty Ha, bora. hajde një herë këshyrmi pak oborrin edhe vim Po. ta shfrytëzojmë pushimorën. Kjo është shtëpia vjetër, a? Po shtëpia vjetër që aty jena rritën në ato. Që aty e rriti, Edhe a? unë e vetë jam rrit aty. Edhe ti e rriti. Fëmija, po një Tash kohë keni gjatë. dalë këtu. Tash ti djemt ma kanë ndërtu që të shtëpinë. e Djem re. ta ndërtun, a? Po, ma Pas kanë këtë zot ndërtu djem. djemt. Sa djem i ki? Po i kam tre djem. Ti rujt zoti. Faleminderit me gjithë juve. Ka i ki? Ha? I shkepën apo dy Unë një, a? dy në Minhen i kam, një tonë është në Zvicër. A i shkepe, a? Po shkepën se tu nuk e gjetën perspektivën. Nuk e gjetën. Se se gjetën? Po se gjetën se kushtet si ishin Komandanti, të vëlleshme për shkollim. Dol komandanti. Me një rrugë të penzijës s'mujsha mi përtheku edhe kështu që... Po, Po, po na që kjo vërtet. është shoqja ime. Qysh je? A je mirë? Ju rom sot. Sot e A? gjetën... E vishti i kam dur pa Hiq pa gajle. Qysh je? A je mirë? Ti gjetën qelë na kanë rosë sot, no, mirë se jo në orë me na vizitu. Për të mirë, për hajr, E di inshallah. që kuj si kena bo keq, që E, kjo është qa ma e ashtu? mira. Qysh po kaloni? Mirë, faleminderit. Jo, A po të ngon? Se ka qare. Qëto e kam. Edhe Po, ngën edhe e ngoj. Më dëgjon e dëgjoj. Cilli po ngon ma shumë? Kë vëlloj më Ke nga ma- shumë, se unë e punoj shumë. Dy të kena... Burri me që me ngron grujën, thonë. Sigurisht, A? ja, po... Dash me kalu mirë. 48 vjetë si jena së bashku. 48 vjet. 48 vjetë. Inshallah kanë Unë 100. s'po kuptoj për shka është. Na veç dalëm na për katune, Jetën në fshat, me me pa kërcire. qysh po jetojnë njerëzit. A, dikush e kanë lënë kejt. Jo, jo, knaqëm na. Ju more, knaqët. po, Shka po bëni Jo, që ju knaqët ju? Po, knaqëm, jo një boshe, jo një lu. Hajde ta këshyrmi bashën. Këshu, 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 këshu. Hajde, hajde, hajde. Ja, po për shka. Kom i mija lodë dërkep se shiu s'po na le me punu. e. Kam, na jena mirë veç dy vetë. E s'po mujna mu Unë me zgjonu, na shoqen me bo jam. shumë boshe, kësi. Ka Se pak. Po na pengojnë që të senet e vjetra që na kanë me, se na që atje kena shpjetë Po, që jetojna. kallzoj. Po jenë me këto të tjera. Tash pa u hjek qitu, na s'mujna me bo boshe. Mes oborrit atje, po bujna pak sa për veti. Apo po pa. Hajde t'ja u kshyrmi. T'ja u kshyrmi marifetin. Marifetin. Me po bie se shiu po bie e s'uni ku me bo mirë. Ja, mirë, pas ki po, qëtu marullat, Po a? marullat aty janë për laknur, një farë lloj Sekla, a? Sekla. Sekla, po ja i njomi se... Shivi s'po na lemi prashit. Ja bre, ja, ti shkua, një në dash me këqyrë. Ja, ja, po edhe te ju pak. Që te ju knaqëm. Ke, ke pas ke mjell boll? Ku mjellën speca, marula, domate, tranguj. Bravo të koftë. Po, mrena mundesh me Vallaj të sheft simpatik u këne. Une, sa për vete këtu. Pozitiv. Kështu që pi morëm këtu gjonat e fresta pi hom frutet e tyne. Bravo e koftë. Po. Që kena knaqëm, s'li Po, po më shumë. qa është. Traktorin po. Po, A pja shi çelësin ajer? Vallaj, tash ti tokën e kom dhonë pak me qira, se jena me dy antarë, s'po kem dhe vërdi. S'ki be Po do faj. shpenzime. O, haje dy njojën, haje me Kështu nusën. që e shfrytëzoj natyrën unë ma tepër pak. Sa e pa, sa, sa, Shëtitje, da. sa e pas ke nusën e fortë shfrytëzoje. Mirë i ka punë, ky sa jam unë. A? Sa jam unë, sa është ky mirë i ki. A jeni mirë me shnet? Mirë, mirë, faleminderit. Të fort po? Qaj që jesëm, hes në perëndim, mujt, ka tre muj me shti. Mes mujt ko me ne qëtu. Që to, a? Djem, po. Mirë e ki vallaj. Shkujnë atë djem. Inshallah dejnë da ki këtë fundit bashkë. Si ngat. E ku me bo atë punë që na nga ta gatë me shku, Po, qysh? si duni shumë edhe na Që- të Ja, e jo dojnë, bashkë. apo po të na po merr ky për mas shpejt. Ja, unë pranoj me shku para teje. A pranon? Ti mas mesh. E pse, pse kit burrat po kanë qef para grave me shku? Se na e kena bo moshën pak bukur shumë, tash nuk ka pak 76 vjet. 76 i ke bo, a? 76, po. Shoqja? Shtu, shoqja i ka 65. 65. Allah i meqëm ku ke kona. A, 10 vjet. E ku 10 marrë vjet, tre e. mu mu Po, gjetën po, po. pleqëri. Që? Tani jo s'po dim susi. Jo po dim susi edhe mirë bile. O mësu ky me dhon intervista gjithë, edhe Po, a? kohën e luftës. Edhe në kohën e luftës. Çka jep që në kohë të luftës ti? Po, këtu bo, kanë bombardu këtu. Kam bombardu. Po, kanë bombardu e në kohën e okupimit, edhe një vojzë dhe vllavit e kanë vrau. Merre me men, fëmijën e ka pas kështu pa dush, në rimorkeri i kanë vrau. Po, a? Granata, 14 anëtar kanë qenë, e ajo u plagos rënd, Vajza vllat. po, po edhe, edhe e ndrroi jetë, fëmija i ka pshtu. Fëmija ka pështu. Sot është ai është rritën e ka emrin Meriton, Zoti e ruajt. është biznismen i fort, frizeri më i njohur është në komunën e Lipjanit. Zoti e ruajt. Inshallah ja jep të natë mira. Meriton Bajrami. Ja dhosh të natë mira. Po, asaj ju ka vra dhe kunati dëshmori që është Hajredin Bajrami. Këtë pushimorën këto apo i shfrytëzoni hiç? Po, valla. Po, valla verës këto rrina, po na konvenon, hona buk, pina çaj, mëngjes, ojri pastër, Po, a? po e shfrytëzoj. Kafe a qitni ju? Kafe A po po e do, pi Po, mëngjes. po dojna, që s'po dojna, hajde Ja, të ja, kallzone. Këto intervista pa, pa A? kofë si shoj. Ja, dhe pak, po bojna lave dhe e nalën Jo, dhe. po, Dejti ja. që Na qka ke zo pa u veshë, pa u. Po që shto bën nga të pse anë të isha treja rrinë shpite ja. Ko që pak me dollë më pëdon. A, s'ka faj be. Më pëdon. Që ato i ku mjellë do lulishte janë për drunit ato, ma te përqetin në stinën e vjeshtës, kështu që i kanë lulet e mi bukra kështu dalin shumë të thjeshme. Ni pa mesa a ki hiq? Po, ka më një pa... Ja, u pas ke bo fushën e futbollit tu, a? Këtu edhe e vnujna kur të vinë ata të gurbetit një rrjetë lujna volleyball. Volleyball, po lun ti, a? Po, rende luj. Alo, po lun, a? Po, luj. Vallaj, bravo të kohë. Ping pongin e kam, uj, se me nxonë sa ku më shtru shpesh. Në nxonë. Ma shumë Ty pjesë. pas ka ndesh, po më do kënë nxonë, sa. Ngara atje ma shumë Ku ke pjesë. kanë ai mësuesi që e kanë marak. Faleminderit për kafën, Mirë ju boftë. Qofshi. edhe Mirë se një Faleminderit edhe ju që për na Lukin e ndrove. Alla e shpejt ku ka, a? Flutre pas ke nusën. Zuja, po të. A? Fat kum pos edhe murra të re, si të thash, më mu gjetë lëshni, ma tepër. Po, vallaj. 10 vjet i kena diferencë. Kur gjë s'janë? Kur gjës janë? Po, ti more, kur gjë Po ma mirë ma i vjetër Po më thonë hiç pak. janë, kur gjë dhe vjetë, bili kjo ma i forcone, shumë Po mirë. thua? Po, vallaj. Po ti, po, po. Qështu, Apo delin shera, pe pinin aj kafe. a? po, more. Po shkoni ka ITC-ja, Viva, Shkojna te kjo Prishtina Mall. te Prishtina Mall, të rrapë si zotni. Si zotni, kur ta morëm penzien, shkojna, kur të qojnë fëmija, shkojna. Jo, jo, ne e kem luksin a dy. Mos na këqysh si na vesh sot. Jo, ve qysh jo, këshere këmishën e ndrove të thap. Ja, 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 ja. na- Vallaj. Bile, Isholla, Sot mu një hane dynjon. isholla, plesht krejt, su kur moshën tonë jetojnë qështu. Isholla. Se i kena fëmijën tepër, na ngujnë, na dojnë. Ata shështrisa ma Shyqyr. Po po s'kum desh me nol asnjë. Në takos cili jetën e vet. Duli modhi, duli i dyti, pse me nol të voglin? Qa Ne të provon. Kur dojnë kthehen, i bojnë kushtet, pasunien e kanë, kthehen more, kthehen. Pse jo? Po, bazën e kanë. A ket ju hiq? Po na shkojmë ka tre muaj rrina. Ka tre muj atje, tre muj këtu, a? Po, tre Mire, muj. pa asnjë vallaj. Dimit ma shumë shkojnë se kina qef qashtu. Verës këtu. Verës na pëlqen. Verës I vin ata. gjetën edhe nuset atje në gurbet, edhe kështu Edhe që nuset shkon atje, mira kanë po, mo se Po, leto me thonë po marr nuse. Apo kupton Po jashtë. thua. Po po, vallai. ja, mirë. Amo, ande. nuset i kanë marrë tamonile pi katunit. Që shta Atje kanë të rritne, venojnë po neve. të katunit janë. Jo dolën e fore, Apo apo të ngojnë? fort. Edhe i Po thu- ngoj edhe më Po ngoj. thua. Kena Nuk e- mesa nipa shumë, so i ki gjithsej sa dosh. Po i kam valloj Nis- 24. 24 nipa me i tha. Ku ki bo katun veti ju? Po na unë ju martu Pes vajza i ke me tre djem. Di rujt zoti. Faleminderit me gjithë juve. Amen. Vajzat edhe djemt i kanë martu. Po. Po, a? Edhe plus kanë fëmijë. Stërgjyshe e bo, a? Po valloj. Që në qëtë mosha? Po që të mosh një nepe Jo, po ti pas ke mu bo katër gjyshi kështu. Isholla. Isholla na loshin. Inshallah e kem Na loshin shëndetin sujat qaja. me Vallaj që shtë që shpo dokni. Nëse ploki e ka atë dashnien e fëmijëve, po më kupton? Nëse fëmija të përcjellin mirë, dojnë si prind, prindit i shtyhet jeta halo ma gjatë. Po Se thua. fëmija të mysin. Fëmija nëse nuk sillen mirë fëmija, nëse nuk menojnë për pleq, fëmija me 10 herë në ditë ka sillen telefon thini, ku po shkon, shka po bani, ku Ne i jeni. kanë hatrin. E që kjo neve na mon neve. A pe dojnë ma shumë këto aty? Vëlloj edhe këto e dojnë. Po thua edhe këto e dojnë. Ja, A më nona, a pet o A nona. Më folin, folin me mua, pet boba kua boba, kua boba folin. Ashtu barabar. Ja kanë respekt, faleminderit për tyne, na Vëlloj grotet respektojnë. mia, nipat e mesa. Shkojnë në atje shumë, na shërbejnë, na shëtitin, na përpashe, liqenet i vizitojmë, A, muzet. Ky edhe ka a e keni bo men që pleqënin e kalonin gurbet? Bashkë që si ham në Gjermani kem, ne, këto edhe Zvicrën në Gjermani. Ky është ku e ka po atë olimpiadin, apo është e modhja. Ja, stadiumin e Bayerit. Po, stadiumin e Bayernit. Bayerit jam shkuar Thash, për vizitë. po ku thash na para 30 vjetë, 40 vjetë, ku kena menu që te në Prishtinë me shku e lemo, shtatë shtete kena kërku gati. Bravo ju Që na po, po që vallaj, tashti. shyqyr. Na ka ro puna që shtu, herë me një vend, herë në Itali, herë ne, me shëti. Cili vend ma i miri? Valloj se di Zvicra mu më pëlqen më shumë. Kishe po thu Bujani? A për fshata? A për fshata? Se di mu më pëlqen. Qëtu bujoni më pëlqen. Mirë. A ke Mu më pëlqen. stadion të Bayernit a? Në Allianz Arena? Më ka que... A këshyre na i loja veç me Po, vizitu? ai djali ma i vogël, ma ka nxjerr biletën, zbashku e na shkue. Aty po do ke be nxjerr biletën për Po, me hi. mbrana. Edhe ai Ciceroni na ka shëtitën unë më në stadiumit, ishin konë të janë ndru ata e, dyshemen Barin. me bari. Edhe na tregoj ke ato që she kesh rrethujnë, tha ato i plokat janë tha të për kombinume me diamant, tha. Po, a? Me, qa, e, ke po në televizion po. stadiumin. Edhe tha, hajt brehorit një gol. Kur kena brehorit gol, që shka ushtu stadiumi. Ushtë, veç me dy veta? A, ja, grupi shumë. A, shumë ke atje? Pa grupe, kem një 10 vetë pas. Leziqin ko, me Po, po shteke stadiumi kur kena brehorit gol. A di A çfarë? marakli futbollit je, a? A, shumë i përcjell Me konje? sportin. Valla Realin ma tepër. Pa dhone jo me Realin me po si vjetë s'di shaj ko, Po, po, shka u bon për pak hupi prej Barcelonës. Po, me në fund na mojtën. A mor, ka bon lojtë mirë, valla. Mirë kanë lujt, be, po që ky trajneri, A, trajneri na u ka plak. Se di jo plak. A, Domaqini plak. Angelotti. Domaqini plak shpëlshone. Valloj, mirë kanë lujtë, po që fatin. Topi rrumullak. Topi rrumullak. Qa është, s'dihet. qa është. Barcelona si vjet na i ka marrë cillmën. Po, bre, veç vallaj e kanë meritu Reali. Po thua? Pa, mirë kanë lujtë, shumë mirë kanë. Që ka po? A po këshyr ti? A, po çka në erva kë, Ja, kur po bërtet gol, Ky e ka dhomën e vet me televizor, unë e hi në sallon. Edhe unë e televizor. të dy televizor në vete, ja? Po, A, veti do t'i ke. paguaj na të dytë. Po. Unë i qyj do seriale. Qa po këshyrë ti gymyshin? Ka dëshirë mi përcjell, si Po, do vallaj, mos të shumë filmat torë që e t'jena që përcjell shumë pasha. Po le ti përcjell, be. Po, ka dëshirë. Demokraci, o Po bu. jo, Valla, bre, unë- po i kanë do tradita ose tu në ato Edhe sende, burrin do. liberal, Unë ma Këtë tepër në sport. sportin edhe lajmet i përcjell. lajmet pi përcjell, lajmet lej, lajmet. Mi Edhe unë pi tham lej, Veç nervozohet. E lojme të Po na tham. nervozojnë, po shka me bo tash me ndëgju shka po bëhet. Shka po Që bëhet? këtë që të institucione. Shka, shka të Qëto bo? jemi të zhgënjym pak me qëto. Po shu shu Formimin e Po institucioneve. për rreth hiç më Ja sen. po, sa Ai do se se dita do të ve. mu formuar që A ma shumë pi do nipat a fmit? Që është interesant se fëmijën e tuën s'kena pos vakt. Se pi punëve të katunit, katun me jetu nuk ka kolet. Nuk u kom. Jo, Po, si po që ne tash shumë nuk edhe ka koha. tokën da herë tokën. Nuk ka ko koha si që tash mu knoq edhe plokat edhe trit. Qashtë. Atë ke pos me bujqësi, me lop, me pul, me zag, me furr, me nxej buk, me pjek bukën. Ke pjek buka? Normal, me furr. A po pjek mo? Ke gatu jo kur ja këna u përrojnë edhe furrës edhe krejt. Po, a? Çfarë, Ja, ti mëra tash- zgatojnë as Tash kërgja. këtë gas me marrë. E, o kon pak ma vështirë atëherë, po së di, knaqësi o kon. Po dhe tash në atësi. Es ku e lidhet i fjallën, ape da nipat, ape da fëmijën, po. Atëherë s'kum pas vakt fëmijën e mi, se jo më kon e re me këqyrë, mi dashur. A që tash të fëmijëve, Po të ranosh më fëmijë. Oh, I dojna po shumë, ata mesat edhe e na. nipat i dojna shumë. Jo veçon që po tham, po përgjithësi kom ta vesh babgjysha, gjysha që Po, thojnë. që ashtu dhojnë. Se ma shumë jena të jdesht. Babgjyshi jam thoj ke fare dy fisht. E mos E e dy di. fisht. Që ashtu thoj ke. Dhe më mirë e ka pas. Valloj po. E kam një mes tash dy vjet i kam po e, e gjitha e kur dolëm me kamerë me bisedu më lyp, ku e gjyshi? Gjyqin, gjyqin, Gjyshi, gjyshi, të na dolëm me ta keshëm e përshëndetëm, ma Kall- bën gjithë me këtë shprehje. Qit na jo burrin, Të dua qit na shumë, me thot. po këto, Të qit dua na me shumë. po ato, knoqën. Po. No, tash na vish që. Arriniq? Rrin ka tri javë. Një tri javë. A, mi qëtu, luk pas ka me bon, ke me këta. Peqe shuri, deri në shtator dyrë si mshelëm. Jo, ma herët i pas një qelë dyrë. Bili herët. Pi, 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 prillit, Këtu janë 45 veti kam të met. 45. Po. Allah, ju katun, Veshin e dolin, katun e veti dolin. ku ki bo. Se na për me 8 fëmijë, tani jo ria re, se jo nipa, jo mesa, Pesë. jo dhanort, jo. Po Pesë vojza e, knoqëm, e, besum tre pengoj. djem teti kem këtë. Na ju falënderojmë shumë, ju rujt zoti, ja u dho shnetën që shtu, Faleminderit. guri denda ke këtë fundit. Faleminderit edhe për juve që keni gjetë kohë, na Faleminderit. keni E vizituar. kuptova se Jeni kush mirë jeni, se ardhur çdo e herë. pse derni në fshat e na vizitani, kam qef. Po me orë dikush dikush do sene, do vizita që shtu me ase më su pëlqejnë do tjera. Ja, ja. A sa për kushtet mi këqyrë që jetojnë në fshat Laf mirë. për qefi, muhabet, me S'u bo, pengon. kafe me pi. Bravo. Jo s'm pengon, s'm ka pengu kur gjë s'm pengon. Faleminderit.